Zoja zotëri, jemi mbrëma, mirë se keni ardhur në emisionin Ora Ekonomi me mua Besart Kadian. Sot diskutojmë për një ndër çështjet më të rëndësishme për sa i përket zhvillimit të ardhmes dhe të bizneseve në botë. Teknologjia dhe marrëdhënia e tij me biznesin dhe me ekonominë në të ardhmen. Faktikisht teknologjia sot e ndihmon jetën e gjithë secilit prej nesh, por gjithashtu ajo duhet ndihmojë dhe praktikisht duhet të jetë pjesë e pandashme edhe të bizneseve vendase. Në një kohë kur kemi vështirësi të mëdha ekonomike globale, pra kemi krizën e vitit 2009 dhe që vazhdon akoma dhe sot, që të më shumë teknologjia duket sikur është një ndër ato instrumenta që do ndihmonte bizneset për të rritur fitimet, por gjithashtu edhe për të kapur treg më të madh. Është ndër faktikisht tema shumë të rëndësishme në botë, por që në Shqipëri ose në tregun shqiptar nuk zë hapësirën e dur. Sot në studio kam kënaqësinë të kem të ftuar dy prej specialistëve më të mirë në rang global për sa i përket implementimit të teknologjisë dhe bizneseve ndërkombëtare. Të ftuar kam faktikisht zotin Morgan Yates, i cili është drejtor i kërkimeve për tregun global, Gartner, kompania më e madhe e kërkimeve teknologjike në botë. Karriera e zotit Yates shtrehet në më shumë se 35 vite në industrinë e shërbimeve. Ai këshillon kompaninë në lidhje me strategjinë e burimeve njerëzore, transformimin, strategjitë burimore, dizenjimin, programin dhe implementimin. Gjithashtu, të ftuar kemi zotin Randy Hefner, i cili është zëvendës president dhe analist kryesor në Forrester Research, një firmë kërkimi globale në industrinë e teknologjisë. Në kërkimet e tij, Randy studion se si strategjitë e biznesit mund të transformohen dhe forcohen nga një varg i gjerë në trendeve teknologjike. Randy ndihmon klientët Global 2000 të zhvillojnë dhe udhëheqjen e tregut duke përdorur teknologjinë dhe programe për të ridizenjuar operacionet e biznesit. Faktikisht të dy janë të punojnë në Texas, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është kënaqësi të kemi të ftuar në studio. Thank you for coming. Përse keni ardhur në Shqipëri? Both our sponsor that brought us here is an organization called Soap Maria, who thought we had connections Ne jemi në Shqipëri, sepse organizata me emrin Sot Maria na ka ftuar këtu, duke qenë se ne kemi lidhje me ta në Amerikë dhe ata menduan që mund të sjellin në Shqipëri analistë teknologjie që të ndihmojnë Shqipërinë për të ditur më shumë mbi teknologjinë e biznesit dhe vetë teknologjinë. Dhe ne kemi disa ditë këtu, duke qenë pjesë e disa eventeve dhe diskutimeve në Tirana International Hotel, Universitetin e Poka, që në thelb kanë ndihmuar të kuptohet më mirë se si teknologjia mund të transformojë biznesin. Realiteti është që Shqipëria dhe çdo vend tjetër nuk është më izoluar, pasi teknologjia arrin kudo, duke i lidhur vendet mes tyre. Edhe njerëzit në Shqipëri sigurisht që e kuptojnë këtë gjë, por gjithashtu është mirë që të dihet se çfarë po ndodh me këto zhvillime në pjesën tjetër të globit. Edhe ky është roli që unë dhe Randy mbulojmë në kompanitë respektive ku punojmë, dhe ne mund ta ndajmë këtë informacion me personat që bëjnë biznes në këtë sektor në Shqipëri. Ju keni pasur mundësinë të takoni me bizneset shqiptare në takimet tuaja. Cilat kanë qenë përshtypjet e tyre mbi rekomandimet tuaja dhe prezantimet që u keni bërë? Well, that it wasn't long enough. They would have preferred that we spend much more time talking about it and going into much more detail. Në fakt këto takime nuk kanë qenë mjaftueshëm të gjata dhe janë fokusuar në detajet që ne i kemi prezantuar atyre në lidhje me mënyrën ndryshe të menduarit se si teknologjia ndikon thellësisht në mënyrën e të bërit biznes, se si ajo mund të hap mundësi të reja për të bërë biznes dhe të përgjigjet pyetjeve të shumta, se si ne mund ta aplikojmë teknologjinë dhe të identifikohet se cilat janë mundësitë që ajo ofron. To apply technology and identify what some of these opportunities are. I think it's resonated with them in two different areas that are coming together. One of them is the business Ky diskutim ka lidhje me dy fusha të ndryshme që janë të ndërlidhura me njëra tjetrën, dhe njëra nga ato është pjesa e operacioneve të biznesit. Pra, se si menaxhohet biznesi, si ndryshon teknologjia këtë aspekt, por edhe për faktin se teknologjia vetë impaktohet nga mënyra se si bëhet biznes, edhe nga ana tjetër specifikisht teknologjike. Është parë se çfarë po ndodh me fenomenin e quajtur cloud, me infrastrukturën, me përçimin e të dhënave, edhe çfarë po ndodh për rreth, që ne duhet të kemi parasysh. Dhe çfarë është më interesante, është se çdo njeri që na dëgjonte, duke që e kuptonte se biznesi dhe teknologjia po konvergojnë në një drejtim të vetëm, dhe nuk mund të kuptohet njëri pa tjetrin, gjë për të cilën ne kemi hulumtuar në pozicionet tona respektive dhe për të cilën audienca ishte shumë e interesuar. Ju thatë që çdo klient shpenzon rreth 30% më pak se sa konkurrentët nëse përdor me efektivitet teknologjinë. Pra, teknologjia i bën ata më eficient? Well, it always depends, of course, on the size of the company, on their current environment versus where they want to go, how far in the future they want to go.
Kjo gjithmonë varion dhe varet në fakt nga mjedisi ku ato ndodhen dhe ku ato duan të shkojnë dhe të arrijnë, të ardhmen që ato shohin dhe nevojat specifike që ato mund të kenë, por është e vërtetë për përkufizimin që teknologjia replikon ose riprodhon atë që njerëzit mund të bëjnë. Dhe kështu një makineri mund të bëjë të njëjtin gjë më shpejt dhe me cilësi më të lartë në më pak orë. Pra, edhe kjo do të thotë që ka më pak kosto punëtorësh, duke pasur në disa raste një kursim prej 30% ose në të tjera 5%, por në raste të tjera edhe 90% kursim. Be a 5% savings, but in others it may be a 90% savings. You'd recommend it even in countries. Pra ju e rekomandoni këtë zgjidhje edhe në vende ku fuqia punëtore është shumë më e lirë. Well, understand that efficiency is only one key word to attach to using technology. Mirë, duhet të mbajmë parasysh që eficienca është e njëjtë dhe e vetmja fjalë, mbas së cilës ka shumë lidhje teknologjia, dhe për disa organizata, përdorimi i teknologjisë do të lidhet me hapjen e mundësive të reja të përfitimit, të arritjes së tregjeve të reja, dhe kështu çdo skenar individual biznesi dhe çdo biznes në vetvete me modelin e tij të faktorëve ndihmon për të kuptuar ku duhet të aplikohet teknologjia. Dhe për shembull, nëse kemi dy biznese pakicë ku njëri është duke shitur stereo me cilësi shumë të lartë dhe tjetri është i fokusuar vetëm te çmimet e ulta, atëherë eficienca është shumë e rëndësishme për biznesin, që është i fokusuar në çmimet e ulta dhe në sasi të mëdha. Ndërkohë që marrëdhënia me klientin është drejtuesi kryesor i biznesit që tregton stereo të kushtueshme. Pra të dyja këto biznese janë me pakicë, por janë shumë të ndryshme në lidhje me shqetësimet e tyre dhe do të ndryshojnë shumë me mënyrat se si do ta aplikojnë teknologjinë. Retail business. They're both retail, same industry, but very different business concerns and very different ways that they would apply technology. So you mentioned earlier that technology now is Pra ju tashmë përmendët se teknologjia është në një farë mënyrë biznesi vet. Mund të na jepni shembuj konkret se çfarë kuptoni me teknologji dhe ku duhet ta përdorin bizneset më shumë atë? The idea behind that, I think, in one sense, is very obvious to anyone who's running a business, but on the other hand, it's a revelation when you step back and look at it. Kjo është në fillim shumë e kuptueshme kur e dëgjon, por për bizneset që ndalen pak dhe e shohin këtë gjë nga afër, mund të jenë edhe një zbulim, pasi historikisht mënyra se si është zhvilluar një departament IT në ndërmarrje është në një pozicion jo kryesor të biznesit, me njerëz që ishin specialistë në programe dhe kompjutera apo rrjete. Edhe sa herë që kishte probleme me kompaninë, kjo shihej në një pjesë të saj si financa, shitjet, dhe më pas afroheshin te departamenti i IT-s vetëm për të zgjidhur problemin përmes softwaresh, hardwaresh, rrjetesh, programimesh, edhe kjo ka ndryshuar shumë në 10-15 vitet e fundit, duke pasur parasysh se çdo pjesë si financa, shitjet, kanalet e shpërndarjes, burimet njerëzore apo të tjera me rëndësi strategjike për ndërmarrjen nuk mund të zgjidhin problemin pa pasur teknologji në to, duke mos qenë më e mundur që të shihet departamenti i IT-s si i veçuar në një cep të biznesit, dhe tashmë bizneset janë të pamundura të operojnë pa teknologji në të. Differentiating for that company cannot do that function without technology in it. And so you no longer have this idea of IT department being off to one side and they Për shembull, me shitjet, tabletet dhe smartphone janë mjete shitjeje tashmë, një mënyrë për të dërguar çmime, të dhëna produkti, propozime, duke pasur gjithashtu në mendje se gjithë analiza financiare bëhet përmes kompjuterave dhe ti merr në kohë reale analiza të gjendjes financiare të biznesit dhe të konkurrentëve, apo në kanalet e shpërndarjes mund të kesh informacione për pjesë të ndryshme, për shpërndarjen, duke u varur të gjitha këto fusha nga teknologjia, duke u bërë problem kryesor në ndërmarrje, se si të gjitha këto fusha mund të punojnë së bashku dhe të integruara me teknologjinë, se si mund të prodhohet analiza e të dhënave, plotësuese dhe e vazhdueshme, duke pasur parasysh që biznesi punon si një organizëm i vetëm. Parts for delivery, all of those areas now are dependent on technology, and so then the issue becomes in an organization the larger issue of how do we make all of our technologies work well together, how do they share data, how do they perform. Dhe është kaluar nga ideja se departamenti i IT-s në IT që ndodhet në të gjithë organizatën dhe tani më në konceptin që biznesi është një biznes teknologjik. So we've moved from IT in one department to IT across the organization in many departments to now the organization being a technology organization. It is run on technology. Despite where the specialized. Pra nuk kuptoj që secila nga këto pjesë për çfarëdo është e specializuar ka nevojë për teknologjinë.
if I were talking directly to a CEO or a managing director, I would say... In Albania, sorry, it is my impression the IT department is still separate. Yeah. Well, and so I would go to a company head or a government ministry head or whomever and say... Po, pikërisht, do të thoja se duhet t'i thuhet menaxherit të një kompanie, CEO së saj, një organizmi qeveritar apo një organizmi privat, se CEO kur duhet të bashkojë marketingun, shitje, dizenjimin e produktit, operacionet, dhe të thotë se duhet të flasin për strategjinë e kompanisë dhe se çfarë do të bëjnë në të ardhmen, duke patur parasysh se çfarë duan të bëjnë me biznesin, dhe më pas shkon te departamenti i teknologjisë për të kërkuar zgjidhjen e duhur, se si të zbatojnë këtë model biznesi, mund të jetë mënyrë pak jo e përshtatshme dhe jo e rrezikshme në ditët e sotme, sepse teknologjia mund të krijojë oportunitete biznesi, mund të ndryshojë modelin e biznesit, mund të ndryshojë ekonominë e vetë biznesit. How it can change the business model in a sense by changing the economics of the business itself. So what that managing director or CEO should do now is gather those same people together with the head of technology. Pra CEO duhet të mbledhë të njëjtët njerëz si më sipër, por së bashku me departamentin e teknologjisë dhe së bashku të formojnë strategjinë e duhur të biznesit. Me këtë nënkuptojnë strategjinë e vërtetë dhe jo si veprojnë ditë pas dite me operacionet, pra si mund të arrijnë klientët dhe të sjellin risinë e shpërndarje, duke ekzekutuar këtë në teknologji biznesi dhe dizenjim teknologjik, duke qenë se duhet që biznesi dhe teknologjia të veprojnë si një dhe jo si faktor sekuencial. From there in an integrated way. So it's not two things, business and then technology. It's one thing. But what that requires, and when the managing director is hiring that head of technology, kur një menaxher kompanie punëson një drejtor për teknologjinë, atëherë ai duhet të jetë jo thjesht një teknologjist, por i pari i informuar për trendet e biznesit, të di se si teknologjia ka ndikim mbi biznesin dhe se si të ndërtojë teknologjinë që ndihmon biznesin. Kjo është mënyra se si një CEO duhet të mendojë kur të punësojë drejtorin e IT-s. So that's the way that a CEO should focus on it. Well, obviously you come from a country that is the leader in global perspective in technology use. Ju vini nga vende që janë të zhvilluara teknologjikisht, por çfarë do të rekomandoni për vendet që janë në zhvillim teknologjik, duke ditur që departamenti i IT nuk duhet të mendohet si veçuar, por si pjesë përbërëse e biznesit dhe strategjisë së tij. IT department, but it should be involved from the beginning to the strategy of the business. Right. Yeah, but the issues become how you invest, because a US corporation might have a larger treasure chest to be able to invest in technology, and they may be able to start bigger projects. Çështja kthehet te mënyra e investimit të kompanive në rritjen e tyre. Në vendet e zhvilluara ka fonde më shumë në thesar të kompanisë për të investuar në projekte të mëdha zhvillimi teknologjik, ndërkohë që në vendet në zhvillim, thesari dhe fondet mund të jenë jo kaq të mëdha, por në të dyja rastet këshilla që jepet është që të shohin për rritje inkrementale, ku qastja në vend të jetë që të projektohet një strategji që parashikon të ardhmen dhe një rritje të madhe këtu e 3 vjet. Mund të jetë që të vëzhgojnë realitetin dhe më pas të reagojnë, duke parashikuar projekte të vogla me rritje të vogla, duke patur parasysh që këtu CEO dhe departamenti i IT-s punojnë së bashku për të ndërtuar diçka që më pas mund të ashtrinë më gjerë në ndërmarrje, duke ditur që kjo po bëhet një tendencë në tregun amerikan dhe europian, me dëgjimin e termit zhvillim elastik softwaresh, dhe kjo është pjesë e mendësisë së rritjes së një pasnjëshme, duke gjetur një mundësi të vogël dhe duke u përpjekur që atë ta zhvillosh më tej. And that's just a part of the bigger picture of incrementally proceeding, so find a small opportunity and move forward. Don't know whether you want to add something to that. Zoti Morgan, mbasi ju doni të shtoni diçka për sa u thamë sipër? It's a very advantageous opportunity right now to grow even when you don't have those resources that you were talking about. Po, sigurisht. Doja të thoja që Shqipëria është në mundësi shumë të mira rritjeje aktualisht. Në këtë moment, edhe pse nuk i keni të gjitha mundësitë për një rritje të madhe teknologjike, nuk është e nevojshme të kesh një bazë kaq të madhe monetare. Edhe një shembull i mirë për këtë do të ishte kompania e taksave Uber, apo dhe kompani të tjera, të cilat kanë filluar me shumë pak resurse njerëzore, por kanë pasur akses në teknologji
Dhe ideja sot është duke pasur një laptop dhe një lidhje Wi-Fi, mund të bësh të gjitha operacionet e nevojshme për biznesin. Dhe ajo që kam vënë në Shqipëri këto 3 ditë që kam qëndruar, është interesi i lartë për bizneset startup, edhe për individët që duan të fillojnë biznesin e tyre, duke dëgjuar këtë nga njerëz të ndryshëm, dhe ky është një moment shumë i përshtatshëm për Shqipërinë, pasi nga kalimi i komunizmit keni pasur mundësinë prej 20-25 vitesh të jeni në një ekonomi tregu dhe kapitaliste, dhe keni pasur dëshirën për të lëvizur më shpejt. Opportune moment for Albania is that while you're rebuilding from decades of communism, but now have had 20 or 25 years or more of a capitalist society, you're growing and wanting to grow fast. Technology allows you to do that. Teknologjia e mundëson këtë. Teknologjia e lejon që të lëvizësh më shpejt, duke aksesuar shitjet, shpërndarjen, klientët, konkurrencën, partnerët, të gjitha mundësitë e resurseve që mund të keni nevojë për të pasur një staf të madh, një buxhet të madh, por vetëm përmes një lidhjeje me Wi-Fi. When you mentioned earlier that individuals trying to start up their own business. Ju mos sipër përmendët se njerëzit kanë interes të fillojnë biznesin. Do të rekomandohet të fillonin vetëm, të bashkoheshin, të specializoheshin apo të drejtoheshin organeve publike? Well, there are probably multiple ways to do that, but I've talked to different business owners here who are starting businesses, everything from a software development company. Të gjitha mënyrat së bashku do të ishin të mira. Kam folur këto ditë me shumë pronar biznesesh këtu, të sektorit të teknologjisë, të sektorit të pakicës së kafes, të planifikimit të eventeve dhe dasmave, edhe ata kanë tregje të ndryshme dhe mënyra të ndryshme të bërit biznes. Por ajo që i bashkon është teknologjia, edhe si do ta përdorin atë për të arritur tregun, për të reklamuar, për të bërë transaksione në web dhe me shitje online. Nuk besoj se do të ketë nevojë për mbështetje shtetërore apo staf të madh. I don't think that any of those would require a government subsidy. I don't think that any of those would require even a large staff or heavy investment. I'd like to mention that we have the lowest research and Ju thatë që teknologjia jo për herë është e mirë, pasi ka dhe disavantazhet e saj. A mund të na përshkruani se cilat janë ato? As an economy, let's say. But perhaps the hardest skill to bring to the table in these new business ventures is software development, because there's a corollary to how we're saying that business and technology are now one thing rather than two. Po, mbase duhet thënë që kompetenca më e vështirë për të vënë në tavolinë këtyre bizneseve është zhvillimi i softwareve. Dhe tani që biznesi dhe teknologjia janë bërë një dhe jo të veçanta, softwarët mund të ndryshojnë mënyrën se si mund të bëhet biznes. Si të jetë një kompani e madhe ushqimore në Amerikë që përdor DNA databases të mëdha për të identifikuar plane specifike se si të bëjë ushqime jo shumë të kushtueshme dhe të shëndetshme njëkohësisht, apo që të bëjë investime shumë të mëdha në trajnime dhe zhvillim softwaresh në mënyrë fizike, që është shumë e kushtueshme për të mbledhur dhe përpunduar këto të dhëna. It's less expensive, but it's not inexpensive. And so whether it's a travel agency or the other sorts of business, what the point that I'm making is that Zgjidhja e parë është më pak e kushtueshme, por jo pa shpenzime, gjithsesi, dhe jo më pak e dobishme. Ose mund të jetë rasti për një agjenci udhëtimesh ose për çdo biznes tjetër, por pika e rëndësishme që dua të nënvizoj është se tani që softverët mund të drejtojnë mënyrën e të bërit biznes, duhet sjell një person që e njeh teknologjinë që në fazat e para të biznesit. Dikush i cili mund të udhëheqë resurset e softverëve dhe që mund të zhvillojë më tej kapacitetet e resurseve aktuale, duke e bërë partner në startup, sepse Uber, Snapchat apo bizneset e tjera në Amerikë kanë filluar me njerëz që dinë shumë nga teknologjia dhe softverët që kanë ide mbi funksionimin e biznesit, dhe kjo është një kompetencë dhe partneritet kyç që duhet sjellë që në fillim, si të jetë një dyshe personash që duan të fillojnë një biznes apo 1000 persona, sepse teknologjia përmirëson operacionet dhe mundësitë e biznesit. People trying to start a business or whether you're a 1,000-person company trying to grow your business is to find the right software development and where that can improve business operations and business opportunities. We mentioned earlier before we came to. Pra në një mënyrë ose një tjetër, në një ekonomi me baza mbi resurset njerëzore, që do të zhvillojnë teknologjinë, duhet që ta pushohen punonjësit. There are several of them, obviously, because it's a very complex area. And many of these topics would be well known to anyone who's using technology. First and foremost, security is an issue.
Po, në fakt ka disa prej tyre për t'u përmendur. Kjo është një fushë shumë komplekse dhe shumë prej specialistëve e din mirë se cilat janë problematikat, ku siguria është një pjesë delikate. Si brenda dhe jashtë kompanisë në Amerikë e kanë të qartë se qeveria ashtu dhe bizneset se çfarë mund të përfitohet nga të dhënat, nga telefonatat, mesazhet në tekst apo emailët, dhe çdo njeri në botë duhet të ketë një teknologji sensitive dhe që i siguron të drejta privatësie. Edhe ndërkohë që je duke mbrojtur firewall-in tënd nga ikja e dhënave të tua në hapësirën jashtë rrjetit tënd, kompanitë të tjera që janë duke targetuar vendin tënd, klientët e tu apo të njëjtët demografi me ty, mund t'i arrijnë këto të dhëna përmes teknologjisë së tyre. Into the world at large, other companies who want to target your same customers, your same country, your same demographics can reach them now through technology. Lajmi mirë për Shqipërinë është që bizneset mund të arrijnë produkte apo tregje në botë duke gjetur produkte, kompani, partneritete, apo ndërkohë edhe kompanitë e jashtme mund të arrijnë të gjejnë informacionet për Shqipërinë. Nga këndvështrimi i konsumatorit ky është një aspekt i mirë, por nga këndvështrimi i ofruesit të shërbimit, kjo nuk është një gjë e mirë sepse ka më shumë konkurrencë. Standpoint that's good from a provider standpoint. That's not so good. You've got more competition. I think you've got to consider technology's impact on employees and customers, because one of the themes that we haven't talked about a lot is one of the ways to engage better with your customers. Them se duhet të konsiderohet efekti i teknologjisë mbi punonjësit dhe konsumatorët. Në këtë rast, duke ditur që një aspekt për të cilin nuk kemi folur shumë nga ana e kompanive, është që ka një avantazh në të diturit gjithnjë më shumë mbi klientët, nëse ata të lejojnë të mbledhësh të dhëna nga mediat sociale, si resurs Facebook, Pinterest, Twitter, ose çfarë rrjetesh përdorin, dhe mbi këto të ndërtosh database të mëdha për të ditur sjelljet konsumatore dhe politikat që një kompani mund të ketë për privatësinë e të dhënave dhe trendet konsumatore mund të jenë shumë të vështira për të kuptuar, por pasja e një besimi me konsumatorin është një element kyç në aplikimin e teknologjisë, dhe shumë kompani nuk punojnë mjaftueshëm që të krijojnë këtë besim, por bazohen vetëm tek deklarata e privatësisë, duke thënë se e kanë lajmëruar më parë konsumatorin për përdorimin e të dhënave të tij, dhe kjo nuk është një gjë e mirë. Prandaj mendoj se mund të bëhet më shumë në këtë fushë për të përmirësuar. What they're trying to do is, with a privacy statement, basically create the ability to say, well, we told you we would use the data that way. That doesn't fly, and you can alienate customers that way. So there's a lot of work, I think, in that area to do. Diçka tjetër për të diskutuar në rastin e Shqipërisë si një rast i bazuar në resurse njerëzore dhe më pak në teknologji, është që ju mund të aplikoni teknologjinë për ta bërë atë që edhe njerëzit bëjnë, dhe të vërehet se kur një kompani bën të mundur një proces eficience dhe mënyra se si i trajnojnë punojësit e saj për të bërë këto ndryshime, do të jetë një frym dhe një kulturë suksesi. How it treats its employees in making that change will determine. Nëse një kompani sjellë teknologji të re dhe pushon nga puna 50 punonjës, herën tjetër që ajo do të sjellë teknologji të re, atëherë punojësit do të rezistojnë kësaj teknologjie dhe do të bëjnë që ajo të mos ketë suksese, sepse do t'i frikësohen pushimit. Kjo është një mënyrë e gabuar e të trajtuarit të personelit, sepse ritrajnimi të gjeturit e një pune të re, të gjeturit e mundësive të reja dhe e formave se si, edhe po të duhet të pushohen, kjo të jetë sa më pak e rëndë dhe e paqet për ta, duke i ndihmuar të gjejnë punë të reja, si jashtë apo brenda kompanisë është diçka më e mirë. Outside the company, find ways to make that easy and graceful by helping them find new jobs, new places, whether inside the company or outside the company. But in a way, it is inevitable to have technology and then to have labor intensive as well. So in a way, you have to fire people. And this is a threat that's. And fire is a strong word there. You have to transition people. Në fakt, pushimi nga puna është pak fjalë e rëndë. Në këtë rast duhet të transferosh njerëzit, dhe kjo do të ishte term më i përshtatshëm. We're going to do the right thing. You mentioned earlier that is very interesting in a way to revolutionize the way the businesses behave with customers. Ju cituat që është me rëndësi sjellja e kompanisë në lidhje me konsumatorët e saj, dhe kjo varet nga mbledhja e të dhënave që ata sillen në blerjet e tyre. Por sigurisht ato duhet të jenë shumë të shpejtë në mbledhjen e këtyre të dhënave. Like it used to be before, that you have to wait a week, 2 weeks, 3 weeks, or a month to gather the data. In a way, has it changed the whole perspective of businesses? So they have to be very quick to respond to what the people need, and in a globalized world where you have businesses coming up every day and you can buy things online,
It's become absolutely essential. It's actually become critical. If you don't do it, if you don't move faster, and if as an organization, and if your organization is not agile or flexible. Sigurisht që është bërë thuajse kritike si vlerë dhe si proces. Nëse nuk e bën këtë, nëse nuk lëviz shpejt, dhe nëse organizata nuk është fleksibël dhe elastike, atëherë do të dështojë. Nuk do të jetë më e mira dhe do të kalohet në rënditje nga kompanitë të tjera, sepse ky informacion gjendet përmes internetit dhe burimeve të tjera njëkohësisht, dhe jo vetëm në mënyrë të përgjithshme për të analizuar si të dhëna tregu, të dhëna konkurrence, të dhëna demografike, në një mënyrë të tillë që mund të njohësh më mirë tregun, konsumatorin, për të lëvizur më shpejt në këto tregje, duke ndryshuar produktin, shërbimin, ofertën tënde, çmimet, përmbajtjen dhe të gjitha këto elemente së bashku nëse ti si kompani e zgjedh ta bësh këtë. Or at least the leading companies are using all of this data that Randy has said is made available to you, analyzing it, gaining insights from it, and then determining how their company needs to change. At the same time, Në kohët e sotme, kompanitë janë duke ndryshuar dhe duke përdorur të gjitha këto të dhëna që citoi Randy, duke i analizuar ato çka janë në dispozicion dhe duke përcaktuar kështu mënyrën se si kompania mund të ndryshojë. Në të njëjtën kohë, mund të merret një kompani me një strukturë, kulturë dhe mentalitet më të vjetër për të injektuar një teknologji të re, por kjo nuk do të funksiononte. Njerëzit nuk pëlqejnë të ndryshojnë përgjithsisht, edhe kështu kur punët, rolet dhe detyrat apo proceset të ndryshojnë, njerëzit do t'i rezistojnë kësaj. Dhe në të njëjtën kohë, kompanitë duhet të lëvizin më shpejt dhe të sjellin brenda tyre teknologjinë duke u bërë një çështje dhe e jashtme të njohurit të konsumatorit, të shiturit më mirë dhe më shpejt, apo dhe e brendshme se si të trajnosh organizatën tënde, që të jetë gati dhe të mirëpres ndryshimin dhe duke kërkuar ndryshimin. Pra, nuk duhet shpresuar që ajo që kemi bërë dje do të jetë mirë dhe njësoj në të sotmen, të nesërmen dhe të ardhmen, por që punojnësit ta kërkojnë ndryshimin dhe të bërit më mirë të gjërave. Thank you, Morgan. Randy, sorry to interrupt you. We'll have a short break and then we'll come back to this argument. Zotëri dhe zotëri, po ndiqni emisionin Ora Ekonomi. Sot do të diskutojmë për rolin e teknologjisë në konkurrim për të nxitur konkurrencën midis bizneseve dhe për të bërë sa më konkurrencë në tregjet globale. Kështu që bëjmë pak pushim dhe kthehemi sërish në studio me të ftuar zotin Morgan, i cili është drejtori i kërkimeve për tregun global në kompaninë Gartner, dhe zoti Randy Hefner, i cili është zëvendës president dhe analist kryesor në Forrester Research, i firmë kërkimi global në industrinë e teknologjisë. Kthehemi pas reklamave. Zonë zotërim, se jeni rikthyer në pjesën e dytë të emisionit Ora Ekonomi. Diskutimi është mjaft i rëndësishëm, pasi pyetja e madhe është nëse bizneset në Shqipëri, por edhe bizneset në vendet të cilat janë në zhvillim si shteti shqiptar, kanë nevojë për teknologjinë. Çfarë diskutuar nga të ftuarit me eksperiencë dekada në teknologjinë dhe operimin në biznes është që teknologjia dhe gjithë departamenti i teknologjisë në një firmë nuk mund të mbahet më i veçuar, por është pjesë integrale, pjesë e rëndësishme e biznesit. Qëse më parë ka qenë pjesë e biznesit, tashmë është shndruar sipas tyre në vetë biznesin. Pra, nuk mund të kesh strategji afatgjatë pa patur teknologjinë pjesë të vendimarrjes të këtij biznesi. Randy Hefner, i cili është vicepresident dhe analist kryesor në Forrester Research, pak më parë bëri argumentimin që të vjedhjen e të dhënave është shumë e rëndësishme për të qenë sa më i shpejt në përdorimin e informacionit dhe për të ndryshuar dhe produktet që hidhen në treg dhe për të përshtatur dëshirave të qytetarëve. Yeah, so at Forrester, one of our major research themes is the age of the customer. What we're trying to get across with that Në Forrester Research, ajo që ne gjykojmë se është e rëndësishme si e dhënë ka të bëjë me moshën e konsumotorit. Konsumotori është shumë më i fuqishëm sot dhe kërkon që ne sot të projektojmë rreth tij dhe të zhvillojmë besimin që ai ka tek ne. Por ka të bëjë edhe me faktin se si ne mund të ndryshojmë dhe integrojmë më shpejt tek ne. So let's take an example of a mobile app. If a company has customers, they create a mobile app to Le të marrim shembullin e një aplikimi në telefonat celular. Për shembull, një kompani ka zhvilluar një aplikim për t'i dhënë mundësi klientëve të saj për të aksesuar llogarinë e tyre me kompaninë ose për të marrë informacion nga kompania. Mënyrat e tyre për të ndërtuar këto aplikacione dhe për të marrë të dhëna se si këto aplikacione përdoren, pa folur këtu për të mbledhur të dhënat personale, por duke ju referuar se si shërbimet në aplikim përdoren dhe me çfarë frekuencë, apo për sekuencën e veprimeve në aplikim apo në një pjesë të tij, mund të japin një brendësi më të qartë të përmirësimeve. Për sa i përket asaj,
që duan konsumatorët, përdorimit të një shërbimi shtesë, ose janë duke kërkuar për disa cilësi në aplikim. Në ndërkohë, kompania çdo një ose 2 javë e përditëson aplikimin, duke i dhënë mundësi atyre më të mëdha dhe duke e ndërtuar aplikimin që të përditësohet për të qenë më i thjeshtë në këto cilësi shtesë. Kjo është vetëm një mënyrë e aplikimit të modelit Shih dhe Reago për një aplikim në tërësi, dhe që mund të aplikohet edhe në zhvillimin e aplikimeve në celular që janë individuale. I'd like to draw the attention to what the famous physicist Stephen Hawking says. Është thënë se zhvillimi i inteligjencës artificiale mund të shënojë fundin e njerëzimit. Shpesh vendet e Europës juglindore janë të friksuar se teknologjia do të kontrollojë të dhënat më shumë se ç'do të dëshironin. A është kjo një çështje për të cilën ju jeni të shqetësuara apo në dieni? Are afraid of technology, that how it could gather the information, how it could be used by multinational corporations. And maybe the future will be more controlled by technology than we want. Is this something you are aware and afraid, or? Mua nuk më frikson ky fakt. And if you look at, I'll be surprised if you did. Yes. If you look at the way that that technology taking over the world or technology controlling humans has been portrayed in the history of movies. Nëse shem mënyrën se si teknologjia ka kontrolluar njerëzimin apo se si është portretizuar në filma dhe deri më sot jemi shumë larg edhe një shpikje të një kompjuteri që dëgjon zërin tim e përkthen në një gjuhë tjetër duke e bërë këtë me një nivel të lartë cilësie, duke përfshirë të gjithë teknologjinë e inteligjencës artificiale. Translate it to another language and do that with a very high level of quality. And that is all involving artificial intelligence technology. Kompjuterat mund të bëjnë atë që ne i lejojmë dhe ka situata ku në një mas të vogël ne duhet të jemi të kujdesshëm, pasi në vitet 80 dhe 90 në Amerikë përdorej shumë tregtimi i programuar, sepse kompanitë më të mëdha të investimit përdornin programe që monitoronin të dhënat e tregut dhe vendosnin kur të blinin dhe kur të shisin aksionet. Ajo çfarë mund të ndodhte është që këto programe të shitjes mund të iknin nga kontrolli dhe të krijonin variacione të mëdha në tregje dhe në aksionet e një individi dhe më pas u zhvilluan ligje se si këto programe të tregtimit mund të funksiononin. Could sort of run out of control and drive big fluctuations in the market or in individual stocks. So there were regulations passed, as to how that program trading could go. Well, in a small way, Në një masë shumë të vogël, kjo ishte një teknologji që i shpëtonte kontrollit, ndërkohë që shqetësimet mbi hakimin janë në një shkallë më të madhe dhe kjo më shqetëson. Për ndërkohë që përdorim rregulla dhe fshehje më të avancuara të dhënave nëpër kompani, duhet të jemi më të kujdesshëm në kuptimin dhe testimin e fuqive që ne i japim softwareve dhe se si ndërtojmë sistemet e monitorimit rreth tyre, për të kuptuar nëse ato i shpëtojnë kontrollit, nëse kjo bëhet e mundur. Dhe ky është një shqetësim shumë i vogël se sa fenomenet e hakimit kohët e fundit. How we build monitoring systems around the software itself so that we can understand when it begins to run out of control if it does. So it's a concern, but on a much smaller scale than Hawking was talking. I would also say that artificial intelligence, as it's commonly thought of, is not necessarily the same as robotics. There are software programs that are hugely complex and replicate the actions and transactions in the human brain. Unë do të thoja gjithashtu se inteligjenca artificiale nuk është e njëjta gjë me robotikën. Ka software që janë shumë komplekse dhe që replikojnë veprimet dhe transaksionet e njerëzve. Dhe sot janë shumë të hasura dhe përdoren në shumë aplikime dhe industri. Edhe kështu ne kemi pak a shumë prezencën e asaj që mund të quhet inteligjencë artificiale. And may not be for a long time are actual physical robotics, with the idea, especially from movies, of the artificial soldier, the artificial house cleaner. Ajo që nuk është edhe aq prezente dhe që nuk mund të jetë e përdorshme është robotika fizike, si nëpër filma e përfaqësuar nga ushtari robot, pastruesi robot e të tjerë. Edhe pse nuk i kemi këto pajisje për të cilat njerëzit nuk shqetësohen nëse i bëjnë punët në vend të tyre, sot ende nuk kemi makineri që bëjnë eksaktësisht atë që njerëzit bëjnë. Për shembull, nëpër filma kemi parë që në fushën e makinerive ka robotë të cilët janë në gjendje që të futen në thellësi dhe të pushojnë. Ta ribojnë përsëri këtë gjë disa herë e kështu me radhë. Into chassis, and so it's an arm that comes down, drills a bolt, retracts. And the next chassis comes in, it drills a bolt, retracts. That's actually very elementary software.
por kjo faktikisht është një software shumë elementar brenda tyre dhe veprimeve që kryejnë dhe është shumë e thjeshtë edhe në fushën e armëve të marrin shënjestër, të qellojnë dhe më pas të tërhiqen. Në fakt është një laptop apo tablet që mund të bëjë një numër shumë të madh kalkulimesh në shumë fusha të ndryshme, si në financë, procese operacionesh, video, dhe në fakt inteligjenca artificiale si ide ka në thelb faktin se bën atë që ne e programojmë për të bërë dhe jo të marrë vetë kontrollin e situatës. Does what we program it to do, but not to take it to we'll always the be in step. control. I'd like to draw the attention to Kur ju situatë shpejtësinë dhe elasticitetin për sa i përket punonjësve. Kjo nuk do të thotë të punoni më shumë, por thjesht më shpejt për ta dhe jo për më shumë orë. to use more technology again, or you implement it wiser? Exactly. The concern among employers, especially in these environments where you have rapidly changing competitors, even your market and customers are changing. Who bought your product last year may not buy your product this year. Po, eksaktësisht. Shqetësimi kryesor për punonjësit kur kemi ndryshime shumë të shpejta, për sa i përket konkurrentëve, tregjeve dhe konsumatorëve të cilët në ndryshim nga viti i kaluar këtë vit mund të mos e blejnë produktin tuaj. Ideja e konkurrencës globale është që punonjësit të jenë më produktiv, jo thjesht individualisht, por edhe në grup. Harder to work longer hours because at some point there's diminishing returns where they cannot think more, and not just in 1 week but over time. Komenti që unë bëj është se nuk mund t'i kërkohet punonjësve të punojnë më gjatë dhe më intensivisht, pasi pas një pike do të ketë një rikthim më të ulët, jo vetëm për një javë, por edhe për kohën që vijon pas saj, ndërkohë që është dëshirueshme që ata të mendojnë në mënyrë më të zgjuar, dhe kjo kërkon që të merret koha e nevojshme për të parë problemin, për të analizuar në vend që të fillohet të shpenzohen resurse njerëzore, duke shpresuar që njëri prej tyre mund të gjejë idenë sakt që lidh problemin. Teknologjia do të jetë vetëm një forcë, e cila do t'i bëjë oponencë konkurrencës që lëviz më shpejt. Is to have access to technology. There's a cultural development here and an organizational dynamic that's important. Let's focus first on the employee, where the stereotypical way to think about the individual employee in a communist society was they came in, they did their job, they didn't think, they didn't provide. Këtu ka edhe një aspekt kulturor të kompanisë dhe zhvillim organizativ të saj. Le të fokusohemi në fillim te punonjësi, ku stereotipi i të menduarit për të në një shoqëri ishte që të vinin të bënin punën, pa menduar, pa sjell asnjë gjë, pa hedhur ide të reja, duke mbajtur flokët e tyre të gjatë përpara fytyrës dhe duke parë punën e tyre. Ndërkohë që sot në një organizat, punonjësit i kërkojnë gjëra të tjera dhe i jipen mundësi të tjera, si për shembull, të thotë se unë mendoj se kjo çështje mund të bëhet më mirë kështu dhe ka një mundësi karriere për të bërë lider mes të barabartëve. Por kjo kërkon që punëdhënësit të krijojnë një kontekst ku këta punonjës mund të kenë shpërblimin përkatës dhe gjithashtu duhet të adresohet çështja kur punonjësve të tjerë duhet të mos t'u pëlqejë çështja që një lider ka ide dhe të tjerët nuk kanë. Duhet zgjidhur edhe çështja kur ideja nuk funksionon, sepse lideri mund të thotë që ajo s'është e nevojshme dhe s'do të marrë ide të tjera prej atij punonjësi, ndërkohë që kjo do të dekurajonte edhe të tjerët të mos thithnin më ide. Teknologjia ndihmon për të menduarit në mënyrë më të zgjuar, është kyçe në një organizëm dhe janë liderat në një organizat që duhet të bëjnë të mundur që njerëzit të ndihen të lirë dhe të mendojnë në mënyrë më të zgjuar. Make people free to be able to think more smart. What do you recommend to businesses? How often should they train? Cili është rekomandimi juaj për shpeshtinë me të cilën bizneset duhet të trajnojnë punonjësit e tyre dhe mbi çfarë çështjesh? In software or in technology? What do you mean with that? Training is a funny issue for me because so many times in my career there's been training that was that the goal was take so many hours of training, and I didn't think there was too much concern about is it the right training, doing the right thing, and so I think it takes a very personal touch in terms of what each individual. Dhe kjo ndërkohë ka një perceptim shumë personal në varësi të asaj çka punonjësi mund të ketë si nevojë për të zhvilluar. Mund të jetë trajtim kreativ për të menduar në mënyrë më të zgjuar, mbase menaxhimi i kohës mund të jetë një tjetër kompetencë që kanë nevojë për të trajnuar, ose ekspozimi i tyre për të menduar më mirë dhe në mënyrë më të zgjuar. Dhe ky i fundit është më i vështirë për të bërë, por në fund jep më shumë benefite. Pra në mënyrë të përgjithshme kompetencat bazë ato kreative duhet të vendosen në miks, duke qenë edhe të individualizuara dhe jo të thuhet me një software për të gjithë punonjësit se duhet të bëjnë të njëjtat gjëra.
program of everybody's got to do these training classes. It's also a mindset and a culture for an organization to have an expectation of continuous learning. It's not an issue of making certain that every employee has X number of hours, and once they meet those number of hours of training, then it's all done. Kjo është edhe një mënyrë të menduarit dhe kulture për një organizat për të pasur nga punonësit një trajnim të vazhdueshëm, në vend që të sigurohen se çdo punonjës ka plotësuar një numër të caktuar orësh trajnimi, duke mbaruar punë, ose siç tha Rendi, duke i caktuar të gjithë të njëjtën program në klasa, sepse nuk mundet që në klasë të gjithë të kenë benefite të njëjta dhe në të njëjtën mënyrë, por duhet të vendoset një kulturë, një dëshirë e vazhdueshme për të mësuar, ku punonësi të kuptojë se ka një pritshmëri që ai të mësojë vazhdimisht, mundësisht mbi specifikat e punës, mbi specifikat e biznesit, mbi industrinë, mbi globalitetin e saj, pra nga mikro në makro si këndvështrim, ose mund t'i thuhet që ne dëshirojmë që ti të vazhdosh të mësosh, a ka diçka që ti dëshiron të mësosh nga ne? Jack Welch, who many may know as the longtime CEO and chairman of GE Corporation, General Electric in the US. Ka një shembull shumë interesant për këtë, me CEO-n e General Electric në Amerikë, që ka bërë gjëra shumë të mira me ndërmarrjen që drejtoi duke i arritur vlerën, dhe kur në fillim mori drejtimin, i kushtoi vëmendje dy departamenteve, si auditi i brendshëm dhe trajnimi. Ai e dinte se duhet të trajnonte një organizatë të re që të mendonte ndryshe, dhe auditi duhet të dinte çdo gjë në mënyrë të tillë që kompania të ishte nën kontroll. Dhe gjithashtu, fokusi mbi trajnimin e brendshëm ndryshoi gjërat në mënyrë strategjike. Ju thatë se duhet kushtuar vëmendje në faktin se trajnimi duhet të jetë specifik për kompaninë. Necessarily contribute to the business. But at the same time, we have people who've come from different walks of life, and they've been educated, let's say, abroad. And when they come in, they bring their own the culture where they come from as well. So it's in a way a cultural crash going on in business development in Albania. And you still think that you need training, but you need to be careful, as you said, on what type of training you provide. Not necessarily the amount of trainings, but specific to the needs of the company and the business. Well, exactly. There certainly needs to be training specific to the needs of the company and the business. And as I said before, there needs to be an expectation or a freedom for continuous training so that employees will learn what they feel. Po, e vërtet, sepse trajnimi duhet të jetë specifik sipas biznesit dhe duhet të ketë një pritshmëri dhe liri të trajnimit të vazhdueshëm, në mënyrë të tillë që punonësit të kenë liri të mësojnë çfarë ata ndjejnë, se është e nevojshme për ta bërë më mirë punën e tyre. Ndërkohë që nuk u duhet thënë që do të shkosh në këtë trajnim sepse të gjithë do të shkojnë, ndërkohë që trajnimi duhet të përshtatet me rolin e individit dhe bagazhin e kompetencave. Certain values and certain fundamental expectations of work that we in our company and my company expect of everyone who works for me. Fundamental elements such as loyalty to the company. Gjithashtu vendet nga backgroundi komunist duhet të përcaktojnë një tërësi vlerash dhe një tërësi pritshmërish në punë, që unë dhe të tjerët në kompaninë ku unë punoj kthehen tek çdo njeri që do të punojë për mua, elemente bazike si besnikëria ndaj kompanisë, besimi reciprok tek kolegët dhe te njëri tjetri, që do të ketë përkushtim ndaj rolit dhe ndaj punës, duhet të ketë integritet, që të bëhen vetëm gjëra që do të ndihmojnë kompaninë ku punoj, dhe nëse ka gjëra që vijnë në pikpyetje nga një klient, si për shembull një bashkëpunëtor që nuk përmbush këto detyrime, ai duhet të raportohet tek dikush. Duhet të ketë një plan bazë pune me principe, jo vetëm, ndërkohë që biznesi i eventit, i bukpjekësit apo i kompanisë së kompjuterit po zhvillohet, por më saktë duhet pritshmëri mbi etikën e punonjësve në përgjithësi, dhe pritshmëria që nëse dikush thyen rregullat, do të ekspozohet si sjellje e keqe dhe e papranueshme. If that isn't present, or if there is someone breaks the rules, that will be exposed as bad behavior and unacceptable. There's another aspect here to culture change and continuous learning that has to do with changing how teams operate. I mentioned agile software development earlier, and I don't want to get into the technology aspects of that, but the team forming aspects and how teams work. Ka një tjetër aspekt kulturor dhe në mësimin e vazhdueshëm që ka të bëjë me ndryshimin e mënyrës së operimit të skuadrës, duke mos dashur të hyjë në mënyrë specifike në aspektin teknologjik të kësaj. Por formimi i skuadrës dhe mënyra e punës së saj janë shumë interesante sepse ndryshon nga të menduarit që ne do të bëjmë një projekt për shumë muaj me radhë.
në faktin që ne do të duhet të punojmë në mënyrë rritëse çdo 2 javë dhe do të kemi takime ballë për ballë për të kontrolluar punën, ose në mënyrën që të gjithë mblidhemi dhe mendojmë se çfarë shkon dhe çfarë jo, si të ndryshojmë dhe në praktikën e sotshme të mbledhjeve të gjata quhen takimet stand-up, sepse nuk lejojnë që të ketë karrige. Faktikisht duke mos lejuar që të jenë edhe aq të gjata, sepse askush nuk ndihet rehat duke ndenjur në këmbë dhe duke biseduar se si po shkojnë gjërat. Dhe ndërkohë shpejtohet procesi i të mësuarit nga njëri tjetri, si të punojmë më mirë së bashku, dhe kjo ndryshon mënyrën se si njerëzit punojnë, dhe jo thjesht përmes marrjes së klasave për të bërë më mirë diçka. We are coming to the end of the program, but I would like to ask you how we Shqipëria është një nga ato vendet më të korruptuara në Europë nga indeksi i perceptimit të korrupsionit. A keni ju ndonjë këshill se si mundet të përdorë teknologjia për të parandaluar korrupsionin? And can you use technology as well to let's say prevent, and how the government could use technology to diminish, to lower the corruption in the place? There certainly are some places where you can. There's one category of software called business process management. And let's say you have a complex financial transaction. Ka një kategori ku ajo mund të përdoret, siç janë softwarët e quajtur business process management, ku ke një proces kompleks transaksionesh financiare dhe ti mund të kodosh procesin e tërë përmes këtij lloji programi dhe që të lejon të analizosh të gjitha fazat e procesit ku punon secili, duke vendosur brenda një sistemi auditi të brendshëm të gjitha të dhënat e procesit, duke bërë pyetje se sa transaksione ka patur atje, kush po akseson sa të dhëna apo aksesojnë më shumë të dhëna se ç'duhet, dhe çdo pyetje e përgjigje të çon në ndonjë aktivitet të pazakontë dhe me keqdashje. Some fraudulent activity. There are other things that operate outside of the realm of technology and they may be more difficult to find patterns. Ka gjithashtu edhe aspekte të tjera që veprojnë jashtë sferës së teknologjisë. Për shembull, nëse dikush po e përjeton këtë gjë, mund të thotë dhe jo ta lërë të shohë në tavolinë, duke i bërë publike këto transaksione të lidhura me një individ, dhe sigurisht që ka mundësi zgjidhje për skenare të tilla. I would simply repeat what I said earlier. Technology can take you to a point of greater honesty, integrity, oversight, audit, and these sorts of things, but it can only take you so far. Unë thjesht do të përsëris diçka që e thash edhe më parë. Teknologjia mund të dërgojë në një pikë të integritetit të lartë, të ndershmërisë më të madhe, një rol më të lartë të auditit që mbikëqyr, por këto lloj aspektesh, sigurisht që nëse ka një teknologji që e ka krijuar njeriu, kanë edhe dikë tjetër nga pas që përpiqet i kalojë duke krijuar mënyra për të shkelur këto principe dhe rregulla, duke krijuar një kulturë ku ka baza vlera dhe etik, dhe çdo sjellje kundër vlerave do të ekspozohet, dhe nëse të gjitha fillojnë të luajnë në një fushë me baza të barabarta, teknologjia vetëm do të mund të përshpejtojë rritjen. Every country needs, I think, people, leaders, business leaders who send a message of do the right thing. We want to do the right thing. As a company, we want to do the right thing, and use that, whether it's politicians or business leaders, to highlight messages that are. Çdo vend ka nevojë për lidera që përçojnë mesazhin e të bërit gjën e duhur si kompani ose si shtet, duke përdorur ato politikan apo lidera biznesi që përcjellin këtë mesazh. Pra le të bëjmë gjën e duhur dhe le të jetë kjo fusha e përbashkët e avancimit për Shqipërinë. Dhe ka shumë mënyra përmes së cilave ky mesazh mund të përcjellet. Por liderët kryesorë dhe politikanëve do të thoja që ato kanë rol kryesor për të thënë se ne do të veprojmë në një mënyrë ndryshe. Absolutely. Well, Morgan Yates, thank you very much for coming. Thank you for having us. Your experience, and Renti Hefner, thank you very much. Thanks, Beth. Zonja Zotri, ndoqët emisionin Ora Ekonomi në këtë diskutim me dy prej ekspertëve më të mirë faktikisht global për sa i përket përdorimit të teknologjisë dhe bizneseve. Munduan të ndajmë disa prej ideve, ato çfarë janë idetë botërore për sa i përket përdorimit të teknologjisë për të përmirësuar bizneset në vend dhe çfarë është trendi global dhe se si edhe shtetet ndoshta mund të përmirësohen dhe mund të marrin këto ide. Pra ato për një farë mënyrë me tini mentalitet si dhe biznesit. Faleminderit që ndoqët emisioni Ora Ekonomi, shihemi sërish të hënën e ardhshme në orën 22. Natë mirë.